Po sonte si çdo të diel në RTK në program do të jetë emisioni qendror i sportit AS. Për të na shpalosur më shumë detaje se çka përmban emisioni sontëm, në lidhje të drejtë për drejtë kemi kolegun nga programi sportit Alind Grantolli. Alind, përshëndetje, çka përmban sporti sonte në RTK? Përshëndetje Fadile, normalisht si çdo të diele do të trajtojmë temat kryesisht nga futbolli i vendit tonë, por edhe të tjera që janë në fokus. Do të kemi në fokus, po themi, 60 vjetorin e medaljes së art olimpike të fituar nga Majlinda Kelmendi, pasi sot 60 vjet është fituar medalja e parë për shtetin e Kosovës. Sa i përket futbollit, do të bashkëbisedojmë në studio me panelistët për sonte Bekimi Sufi, Liridon Kukaj dhe Visar Zogjani për pjesëmarrjen e Ballkanit apo për ndeshjen e Ballkanit në Conference League fitoren dhe i skuadrës nga ishujt Faroe Klaksvik dhe gjasat e saj për të kaluar në randin e playoffit në Conference League. Më pasë do të flasim edhe për stinorin e ri të futbolit që do të startoj javën arshme. Me shras kemi realizuar edhe një intervist me kryetarin e Federatës e Futbolit të Kosovës Agim Ademi, i cili flet për përgaditet e Federatës e Futbolit në prak të këti stinorin. Normalisht në fokus do tjente edhe vendimi FIFA që ka dërguar për 6 klubet e Kosovës të cilat në një farmënyre do të penalizohen zonë në afatin kalimtar të verës për t'i regjistruar lejtarët e tyre nëse nuk i fshihen borxhet paraprake që i kanë ndaj disa lejtarëve. Këto dhe tema të tjera, të cilat do të ndërlidhen me futbollin e Kosovës, do të jenë në fokus të programit të sportit për sonte, i cili fillon nga ora 21:30 minuta. Alin, të falenderoj shumë për gjithë këto informacione nga